70 persona të cilët duan të punësohen në shtetin fqinj Italin janë regjistruar së fundmi pranë zyrës së punësimit në Tiranë. Sipas koordinatorit të këtij dikasteri Fatjon Dhuli, kandidatët më të interesuar janë meshkuj dhe i përkasin moshës relativisht të re. Këto punësime do të realizohen në kuadër të marrëveshjes së nënshkruar mes shtetit ton dhe atij italian. Nga kjo marrëveshje do të punësohen rreth 140 shqiptar. Punët që do të ofrohen janë të sektorit të punimit të telave, shërbime për ndërmarrjet, sekretari e përgjithshme si dhe marangoz. Janë regjistruar afërsisht 60 ose 70 persona, shumica prej të cilëve janë të seksit mashkull. Konkretisht janë mosha të reja ata që janë më shumë të interesuar. Mendojmë se deri në datën 24 që është afati fundit i regjistrimit të fazës së parë, mendojmë se do ketë një numër akoma dhe më të madh. Numri i pjesëmarrësve do të jetë 190. Por kjo nuk do të thotë se do regjistrohen në fazën e parë 190. Data 24 tetor do të jetë edhe data fundit që kandidatët do të paraqiten në zyrat e punësimit për të plotësuar formularin e regjistrimit.